Lazër të ndërshëm, një tregim të shkurt, në pika të shkurta, në tregon një person i cili kam baru fakultetin e ingjineris, dhe baba i vetë pasanik dhe bisnismen i madhë, ja pregatit zyrën djalit, është ba ingjiner, dhe marën një ndërtim të madh ta bëjnë, por këtë ndërtimin e ka pas në mbikëqyrje një inxhinierë, një vajzë e re. Kur shkon ki biznesmeni, e shet dhe takohet patjetër se ki ka financu, kjo e mbiqir projektin. Biset pas bisete, ma pas ma beti, kafe pas kafe, teri sa dashurot buri plak me vajzën e re një dit, duke besedu, e kontak, e dashni, e haram, e zina. Allah i narujt. Bjen zina, pas zinas, para vajza e rejtë dhët jam shtatë zonë, qka të bajnë? Po, thot abortoje, thot s'ka të dertu në martona me t'indashë si e plakë, thot jo, zbanë pre njerëzi me marje modhe, buri plakë u ka martu, e qka me bo, me bo kurvalak, qysh, më njërë tjetër, Sot unë e detiroj djalin të martohet me ti. Dreq i plak, shejtoni i plak, dhe e thyrë djalin e vetë, dhe i sot, këtë ingjenere, ty ingjenar, shejtoni ja dretonë planët, ja pregadi të renin, sot, mere me babën, sot, jo babë, unë e këtë se du. Pse? Sot, babë, kjo ka konë me mund fakultet, e dy ja që shu ka s'jelë me shokë, ja dy historinë, Thot përndri që az vilën stabli që te kam përmtuë, Askerin stablej, biznisët t'a dali, nuk të lonti me marë frim. E dhe të të ronë djallin mu martu. Për me e kalu e haramet ma kolajnë në shkëpin e djalit e vetë me rejën e vetë. Po vlajzë të ndërshëm. Kjo është realitet. Kjo është realitet. I lindin fëmint, dy bineq. I lindin dy fëmint tjerë, dy bineq. Të parët e disë se di ka me burin apo me vjerin. Pas taj dy tjerë, garant me vjerin. Pse? Pse? se çdo her baba i thë djalit të shko bonë filan biznesin u thotë ja u thot këtu, u shtot që të jetë shtëpinë e djalit rahat pastaj djali kthehet një nat për udhëtimit e shë kerrin e babës vetë në garazh as u vall çka li baba në këtë këtu dhe hipan nga dal me qetësinë dytin kat dhe e gjen në dyshekin e fjetën duke në pamje jo të bukur të mirë por ato ulët gruaja bashkë me baban me vjerin kurse mohabet thjesht pa bajnë për djalit i lindin dyshimet. Pastaj bën sabër deri sa shkon baba në shtëpinë e vet, pastaj në mëngjes e merr në pyetje bashortën. E merr në pyetje, thotë jo, ja, s'është e vërtet, thotë to fëmin s'duan të janë fëmitë e mi. E sjellën si ajo pastaj drejtohet burrit dhe e pshtin në ftyrë dhe i thotë ti si e burr. Shkon te baba, bën rezil me baban, kurse gruaja tranohet, katër katë fëmijë i ka marr, i ka xhujt prej 10 kat ka një ka një.